بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. الله عز وجل ألا بدرويم أتا ما دروهم أفالن دروهم زوتن كنوسن الجسيس مشرب لوتن مشرب برسن سندوسن الديتة سجوكيمت درس الصلاوات ذي السلامة درقوم يبيغمبيرن تون محمد صلى الله عليه وسلم بفاميلنا تي تندرشما بشوكت تي بسنك ذا بجثة تتسيطة برسيلن روغن تي ديرن ديتنا جوكيمت. Edhe sonte do të vazhdojmë me ligjëratën e radhës në komentimin e një ajeti kuranor, gjithsesisht ajetin e parë të suratun Nisa, ku thot Allahu Azza wa Jall: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا." أتى ما يبركثي كبتي ما تكتي آيات نجوان شيبة بي سأل الله عز وجل بثوت أو يو تتسد أو يو نيرز كني فريق زوت نيواي يتسلي يكاكر يوار prej një shpirti, prej një babe, dhe më thonë Ademit, e prej ti ka krijuar bashkëshortën e ti, Havën, e prej atyre në dyrve ka nxjerrë dhe ka bërë njerëz të shumtë dhe gra të shumta. Keni frikën Allahut Azza wa Jall në emër të cilit ju betoheni, mirë po dhe keni frikë dhe respektoni farefisin tuaj. إن الله كان عليكم رقيبا، نقص الله عز وجل أشتم بكتشرس يواي ذا أدنسة شكا بيبران ليواروان أت شاكين بيبروار. كيرشت آياتي دم أثنى نمبر ني نسورة النساء. عليكم السلام. شا الله عز وجل نكت آيات نودريتوات ما دوات شمري، mirë po kam treguar në ligjëratën e kaluar se kam zgjedhur këtë ajet me fol për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas prej traditës së tij në hutbet e tij, qoftë ato të xhumas apo të rastësishme, që prej këshillave të cilët ju ka drejtuar me to xhamatit ka qenë domethënë mi i lexu tri ajete, që të tri ajetet flasin për devotshmërinë. Ajeti parë ishte ajeti që kemi marrë javën e kaluar: Ja ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju që keni besuar, keni adhuruar Allahut Azza wa Jall me një frikë sinqert, edhe mos vdesim ndryshe vetëm se duke qenë musliman. Ajeti i dytë është ky ajeti që do të marrim sot, edhe ajeti i tretë është domethënë ajeti i parafundit apo ajeti i tretë nga fundi e suratu el-Ahzab. Mirë po jo vetëm këtë rast, edhe në rast tjetër ka ndodhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka marrë këtë ajet si këshill dhe përkujtim për gjematin, dhe ka qenë një rast kur ka ardhë në gjamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në disa njerëz të varfër që varfëria e tyre u shihte prej slarti në robat dhe trupat e tyre, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u prekat shumë sa që u ngrit dhe po flet e po i këshillon sahabët e po i nxit me dhon sadaka. E prej ajeteve të cilat i ka cekur në këtë rast ka qenë ky ajet që tim duke folur ne sot për të, ajeti i parë i suratun Nisa, dhe ajeti i dytë ka qenë ajeti i suratul Hashr: Ja ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad
واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. O ju të cilët keni besuar, keni frikën Allahut Azza wa Jall dhe shikoni se çfarë përgatitni për nesër. Keni frikë Allahut Azza wa Jall, nga se Allahu është informuar hollësisht për atë që veprani. Pra thjesht, ajeti i sodit më cënd kemi zgjedhur me fol, thashtë e ka përndorur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në më tepër se një rast në këshillat e tij, si rasti i këshillës së Hudbes apo këshillës atyre sahabëve kur i pa që janë të varfër dhe dëntë të nëzintë të prezentët që të lëjapin sadaka për ta. Allahu Azza wa Jall në këtë ajet nuk po ju drejtohet ja ju helledhina amanu o ju të cilët keni besuar, mirë po drejtohet o ju njerëz të gjithë pa dallim, a besoni apo nuk besoni, nga se është diçka e përbashkët që na bashkon. Ajo është se Allahu Azza wa Jall nuk e ka kriju vetëm besimtarët dhe ta besojnë atë. Po Allahu Azza wa Jall i ka krijuar besimtarët dhe jo besimtarët. I ka kriju gjithë njerëzit, jo vetëm njerëzit, po çdo gjë në këtë gjithësi është krijim i Allahut Azza wa Jall. Mirë po Allahu Azza wa Jall po na cek vetëm një çështje. O thot, keni frikë Zotin i cili ju ka krijuar prej një babe, prej një shpirti, prej Ademit, e prej ti ka kriju bashkëshortën e ti, e prej atyre dyve ka nxjerrë dhe ka bërë, dhe më thonë, njerëz, burra e gra të shumët. Pra thjesht, kjo është me të reguë një apo dy realitete. Realiteti i parë që duhet me pas konsiderat të gjithësht se Allahu Azza wa Jall ju vetëm këtë ajetë, po edhe në shumë ajete tjera kur flet për krijimin e njerëzit, tregon se si është kriju njeriu në topa prej dheut, prej lloçit, prej baltës, deri sa u formsu e ju ka dhonë shpirti, dhe ka treguar etapat saksisht në përcilat ka kaluar, deri sa ka marrë këtë konstruktin dhe këtë fizionomin që e ka njeriu tash, e ju ka dhonë shpirti, edhe nuk ka vend që njeriu me dyshu, apo runa Zot me besu në teoria të evolucionit, se gjëja njeriu pas ka qenë krijes tjetër, e masandej gradualisht me kalimin e kohës është evolu mërësisht për rrethonave dhe ju ka përshtot ambientit deri sa u ardh njeria ashtu që është ai sot. E këtë vërtet, apo këtë teori e përgënjështërën e vërteta e Koranit, e cila në tregon se Allahu Azza wa Jall njerëzit i ka krijuar prej një babe, e atë babë e ka kriju prej dhjeut dhe loqet e baltës, edhe e ka formsu edhe ka dhonë shpirt, e jo, dhe më thonë, runa Zot e ka kriju krijes tjetër dhe pesve krijes tjetër ka nxjerrë njeriu. Kjo nuk është dhe nuk shëndron, edhe runa Zot njeriu me besu këtë është kufër, është, dhe më thonë, e dalë nga feja edhe jo besim, e cila njeriu në lënë përgjithmonë në gjëhnem se është përgënjështrim direkt i dhjetra a argumenteve nga Korani dhe suneti pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem që të regojnë zanafilin e jetës së njeriut dhe se si është krijuar njeriu i parë. E pe këti njeriu, Allahu Azza wa Jall ka kriju bashkëshortën e tina, nga se ka në hadith vërtet për nga mërën sallallahu alaihi wasallam se Allahu Azza wa Jall ka krijuar havën masandej prej brinit të krahërorit edhe atë brinit të anës së majt, edhe të regon për nga mërën sallallahu alaihi wasallam edhe e tilë të është gruja masandej, ka lakim në të, thjesht nuk është e njëjtë si burri, edhe në qovë se dënë me drejtu që ajo me mendu si ti edhe me pas të njëtën logjik edhe të njëtët menduar, thot ti mendon me drejtue, mirë po drejtimi saj, është thyrja saj, pra realisht është kërërzimi, nga se nuk ka mundësie mendon një gjë e tillë, mirë po letelen ashtu si që është edhe letë knaqet, nga se thjesht aja është natyrshmëri që dalëm për i natyrshmërisë të burit, e që thjesht jenë dy natyrat të kundërta, që e plëtsojnë njëra tjetërën edhe Zatën mësë me konkështut, nuk ish me pas
kur farjeshia jeta bashkëtorë, mirë po Allahu Azza wa Jall kalon aftësi të burri që si kalon të femra, i kalon të femra që si kalon të burri, që thjesht me e plëcu njëri tjetrin edhe me e kompletu, e jo thjesht me konë dytë njësaj nga sa atëherë, qka do më thonë kësh me pas, do më thonë jeshi me e marë njëri jo gru me thonë vëlla si burrish, trupin si burr, mënduarit si burr, e kështu me radhë, po mendoj të ata njerëz normal, se tash se kanë gajlë edhe burrën e marrën, apëtën po të njeri normal, i cili dhe me pas, dhe me thonë, martesë shëndosh, e din se realisht, gruja duhet me ndryshu pe i burrit, po edhe burrit duhet me ndryshu pe i grus, bile ka ardhë edhe në për hadithet për jamberit, sallallari sallem, se Allahu i malkan ata burra që i bërgjasojnë grave, apo ato gra që i bërgjasojnë burrave. Thjesht, Allahu Azza wa Jall ka desh që jeta e njerëzve të jetë e tillë prej një babe e prej tina është krijuar gruaja e tij Hava e prej ademit e Havës. Allahu Azza wa Jall me martesë dhe çiftëzim është shumë dynjaja e ajo mba fise e popoj e shtete e kontinente të shpërndar në për krejt botën edhe atë në numër të madh sa që kemi arë në kohën bashkohore me qenë deri në 8 miliard. Mirë po, edhe realiteti dytë që duhet me kuptu për këtë ajeti është se përderi sa Zoti po ne e përmend zanafilën tonë, po ne përmend se na bashkon një babë dhe një nonë. Nuk po ne përmend për tjetër vetëm se më ne tregua se realisht jem një farforma tjetër vëllëzër, jem të afërt me njëri tjetërin nga se origjinën dhe zanafilën e kem përbashkët, një babë dhe një nonë e kem. Nuk jemi krijuar për me luftu njënën me tjetërin, me dëmtu njëri tjetërin, mua largu pe njëri tjetërit, për kundrazi, afërsia jonë që kem një babë dhe një nonë, duhet me na kuptue se thjesht jemi me i ndihmu njëri tjetërit, me gjinë njëri tjetërit, me bashkëpunu me njëri tjetërin, e kështë më radhë. Ashtu si që ka thonë Allahu Azza wa Jall në ajet tjetër kuranor, kur ka tregu se ja juhen nësë, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lit'arafu inna akramakum indallahi atqakum. O ju njerëz, ne ju kemi krijuar prej një mashkulli dhe një femre, e prej atyre dyve ju kemi bërë fise popuj që të njiheni mes vete. Thjesht këndasia që është që thjesht mu njift kusht të kusht, jorë unë azat që thjesht tjetëri me shfrytzu, dhe më thonë përparësi që e ka dhonë Allah Azza wa Jall, qoftë në gjyrë, në qoftë pasurinë, në qoftë vendin ku jetën, ndaj tjetër që nuk i ka, edhe thjesht të krenohet, edhe të ketë, dhe më thonë, me ndimalsi, nga se inë e kremekum, me indë Allahet kakum, me i mire të i pejdi të Allah Azza wa Jall, është ai cili është me i devotshmi. Pra thjesht nuk ka as kush me qka të krenohet para tjetërit, se gjithë jemi krijuar pej dhejot, pej një babe, pej një nane, edhe thjesht me qëftëzimin e tyre, masin dhe jemi bo ne, nuk jemi bo gja ma te për se tjetëre që me shqit me një masi edhe me shqit mend edhe mumbur për atjetërit. Le fadle le arabijin, ale a gjemi, ka thënë pejgamberi s.a.s. Nuk ka kur farë vlerën ma te për dhe me thonë arabin dhe jo arabit, asi bardin dhe i të zijut, për vetë se me devotshmëri. E kjo është kuptimi i ajetit kuranor, ja ju alladhina amanu, ja ju annesu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katira wa nisaa. O ju njerëz, ju kemi krijuar prej një shpirti, prej ademit, e prej ti kemi nxjerr bashortën e tina, e prej dyve kemi bërë dhe kemi nxjerr, domethënë njerëz, burra dhe gra, të shumët. Mirë po, Allahu Azza wa Jall, kur po kërkan neje që mja pas frikën Allahu Azza wa Jall, për e të regon arsyen se pse do të mja pas Allahu atë frikën. E një për arsyen është që me të regu se unë një majtë si të kam kryu ty. Realisht, aji cilët të ka dhonë shpirt, aji cilët të ka dhonë jetë, aji cilët të ka cilën këtë botë, jëmë unë nuk është të digosht tjetër. Pra mu duhet më pas frikën, mu duhet më pas dronë, po jo vetëm se të kam kryu. Mirë pa dhe i cilët më banë tash me furnizime,
me shëndet, me mendje, me fuqi, me çdo gjë që ty të nevojitet, me pas një jetë të qetë, o të raqë me këtë botë, çdo gjë është në dorë time. Pra thjesht arsyeja kryesore, që njeriu duhet mje pas frikën Allahut Azza wa Jalla, është se duhet mje pas frikën ai cili ka kriju, ai cili pa të nuk ishë me qenë, ai cili pa të nuk ishë mujt as me egzistu edhe me vazhdu egzistenca jonë. Pra thjesht duhet mje pas frikën Allahut Azza wa Jalla, kriju si të gjithësis, i cili në ka kriju pej një babe, prej një nane, e për aty në dyve kanë zirë burra dhe gra të shumët. Mirë po Allahu Azza wa Jalla në vazhdim për e cekë edhe një arsye tjetër. Se pse duhet mja pas frikën Allahut Azza wa Jalla? Edhe po thotë, wattaqullaha alladhi tasaluna bihi wal arham. Keni frikën Zotit në cilin ju betoheni, në emrin të cilit ju betoheni. Qofse ju e shfrytëzoni emrin Allahut Azza wa Jalla mu betu. Që thjesht mi thonë, pash Zotin ma bë këtë punë, pash Zotin ma jep atë punë, apo të kundërtën ai i cili t'lyp ty diçka e të shfrytëzon njëtin betim, e shfrytëzon madhrinë që ti e kia, po aje ka te Allahu Azza wa Jalla. Edhe thjesht në emrin këtij madhrimit ose i beson ose të beson. Edhe runa Zot, qofse ai të jep besën apo t'i jep besën dhe nuk e mani, thjesht ai ku me të nënçmua edhe ku mund jej dëshpruar, për shkak se e ka dhonë emrin Allahut Azza wa Jalla. Për një çështje e ke thy. E Allahu Azza wa Jalla për thot, si për shfrytëzoni emrin tim, të betoni e të madhroni mua, për interesat e juaj. Mirë po thjesht keni madhri edhe njëri për tjetrin lidhni me këtë fjallë dhe me këtë betim. Atër aspi kujtohet se realisht duhet me ja pas frikën Allahut Azza wa Jalla këti Allah në emër që të po betoheni. Se mundit të betoheni e të madhërëni dikun, kur faktikisht nuk për aja keni frigën Allahot Azza wa Jalla. Ka ardhën hadith për pejgamberit s.a.s. përsa i përket betimit, se ka cekur pejgamberit s.a.s. sa i cili ju kërkan mbrojtje të ju, në emër të Zotit që mi ofru mbrojtje dhe siguri, mirë po edhe i cili ju kërkan diçka, në emër të Zotit, mja dhonë dhe mos mja refuzu. A i thëtë se dhe ju thirë, t'ju përgjigjë një ftesës e tina. A i cili jo bënjë të mirë, mja këthyja të mirë. Qovëse zgjeni asgjë mja këthyja të mirë, dhe të atëherë bënjë duho, deri sa të mendoni se ja keni shpërbly atë mirë që ja u ka bo. Pra thjeshtë që është ja me kërku në emër të Allahut Azza wa Jalla, ka qenë një ofëtërë për islamit, mirë për islami e ka përforcu, edhe pse thjesht nuk kanë nxit shumë që njerëzit më e përdor kët, mirë po nëse thjesht njerëz të kërkojnë diçka në emër të Allahut. Qoftë mbrojtje, qoftë diçka tjetër, edhe ke mundësitë, atëherë mos e refuzo, mos e kthe në emër të madhrimit që ti ja bën Allahut Azza wa Jalla. Mirë po thash kjo çështje më qenë e dyanshme se njerëzit e madhrojnë emrin Allahut Azza wa Jalla kur betohen, mirë po ashtu siç e madhrojnë emrin Allahut Azza wa Jalla kur betohen, letë ja kanë frigën pra këti Allahot Azza wa Jalla që për madhëri kanë në betimet e tyre. Wal arham, edhe thot, keni frikë çështjes farefisnore. Edhe pse realisht në këtë ajet, këtë pjesë të ajetit, ka dy mendime djetarve, thojnë një për mendimeve, keni ja frikën Zotit në emër të cidë betoni, mirë për betoni edhe në emër të dhe më thonë farefisit, e që një farforme nuk është duke e dasht Allahu Azza wa Jalla me e për udhë edhe me mendu dikush që është e lejuar që dikush të betohet në emër të farefisit, qoftë babës, nonës, dhe më thonë familjes e kështu me radhë, mirë po për e tregon një realitet të tyret atësët e kanë qenë duhe bo një pun t'il, se për ndryshe betimin e edhim se në finë tonë nuk lejohet, vetëm se në emër të Allahut Azza wa Jalla. Ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, men kana halifan falyahlif billah aw liyasmut, kush don mu betu ose të betohet në emër të Zotit ose le të thjesht. Mirë po Allahu Azza wa Jalla po do më përkujtu një realitet atyre. Më thonë se keni frikën Allahut Azza wa Jalla në emër të cilit betoni edhe në emër të farefisit që betoni. Kjo është një mendim e mendimi i dytë e që është dhe më i sakt, është se është fjala, keni frikën Allahut Azza wa Jalla që në emër të betoheni,
dhe ken një frik mos I shkëpot një lidhjet farefisnore. Dhe zaten thojnë djetarët se pse u përsërit dy herë fjala fillim o ju njerëz keni afrikën e Allahut. Edhe këtë pjesën e dytë ka thonë keni afrikën Zotit në mërësit beso betoni, ka thonë e ka përsërit për herë dytë miu të regu se pamvarsisht se disa gjëra keni arrit mi kuptu të qështja e farefisit edhe akrabos si kur qaloni e sidomos ata me kaset të cilët nuk e besonin se dhe dinin që pejgamberi sërse më është I gjako tyre, familjës tyre e dinin autoritetin dhe sfa qëfa njëri I mirë ishte në të kaluarën e qysh kjo nuk I bën që me besue duke pas edhe të fisit edhe gjakot të tyre mirë po realisht nuk është fjala vetëm për ta po është fjala për kejt njerëzimin që me pas kujdes farefisin me pas kujdes farefisin nga se Allahu Azogjel kur ka urdhru që me adhru ata. Pas adhurimit e tyre, ka kërkuar që të cilin mirë me prindrit e me njëherë mas prindrëve dhe më thonë me farefisin, edhepse farefisi I parë është dhe afërsia e parë e gjako të jenë prind të njëriut. Pra thjesht me farefis, mas pari kuptohen prind, baba, nona, vëzrit e motrat e duke u zgjeruar nga unë e babës, a gjallarët e dojtë, nga unë e natë dhe nënës, agjellarët e te dhe halat, nga unë e nënës, dojt e tezit, e kushëre e kështu më radhë, thjesht me pas konsiderat edhe me mojt lidhët farefisnore, nga se ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallem, la yadkhulu al-jannata e qati', nuk ku me hinë gjenet, a I cili shkëput lidhët farefisnore. Edhe ka unë hadith vërtet pejgamberit sallallahu aleyhi sallem, se ka thonë nuk është ai cili mon lidhë farefisnore në qovë se ja këthenat I cili e vizitan. Mirë po, ai cili mon lidhë farefisnore është ai cili I vizitan të tjeret edhe kur ata e leqitin edhe ndërprin lidhët farefisnore. Mirë po duhet me pas konsiderat se qështja e lidhës farefisnore është sebeb që Allahu Azevgjel edhe më nështu ymrin, edhe më nështu rizkun, nga se ka në hadith vërtet pejgamberit sallallahu aleyhi sallem që kush dënë që më jështu rizku e më jorrit ymri letimon dhe më thonë lidhjet farefisnore e kurse se runa zët më zdbohet se bep me ndo ato nga se ka në hadith tjetër pejgamberit sallallahu aleyhi sallem se ai cili më bon lidhjet farefisnore Allahu më bon lidhjet me të mirë po adha ai cili shkëput lidhjet farefisnore Allahu Azze ve Gjell I shkëput me të edhe përfundan Allahu Azze ve Gjell këta jet me një realitet tjetër. Ajo e para thash kërkoj që mja pas frikën Allahu Azze ve Gjell duke në përkujtuar se në ka kryuar dhe në ka ndorë dhe egzistencia atina është në varë pe ti mirë po, po kërkon një të mpun duke në përmen realitetin tjetër inë Allahe kane alejkum rakiba se Allahu Azze ve Gjell është në bikqërs mbi ju. Thjesht e din që ka veprani, e din që ka flisni, e din që ka dëgjani, e din edhe atë që me ndoni edhe pse sinit të e vepru. I alemu kha inet el ajun, wa me të khfis sudur, e shë, thëtë Allah Azze ve Gjell, edhe atë shikimin që përvjedhë syre që me ndonë që se ka së të ka po kërkosh, mirë po edhe shatë që e fshehni në gjokësat juaj. E për atë njëri ju duhet me pas konsiderat që gjithmonë është I mbikëqyrë nga Allahu Azze ve Gjell. Allahu Azze ve Gjell thëtë, inë Allah ala kulli shejin shahid. Allahu Azze ve Gjell, gjithë dhe gjë edin. O të kullah, inë Allah bima ta amelune khabira. Keni frikën Allahu Azze ve Gjell se Allahu së halësisht edina që veprani. Ka ardhë në hadithën e Gjibrilit të gjatë, kërë ka pytur sa që ka është bëmirsia. Ka thonë, në të abudë Allah e ka në këtë ra. Që me adhuru Zotin si kur te e shë ata. E në qofë se ti nuk e shë ata, ajtë të shë ty. Aje duke të pa, aje duke të dëgjuar, aje është informuar për vepra tua. Mirë po jo vetëm kaq, se kam të reguar dhe herën tjetër, ka mundësi njeriu me i ditë që e të bë, po së mundet me të bë kur gjo. Edhe të që po bën, edhe po të një që po bën. Mirë po Allahu Azze ve Gjell po të regon, inë Allah e kene aleikum rakibe, Allahu Azze ve Gjell është në bëkëqyrë si juaj, e në bëkëqyrë si tjerun senet, edhe të balafaqen me to. Qysh ka orë në hadithin në këtësit për jamberi s.a.s. ku ka thonë Allahu Azze ve Gjell, o, jo rabë të mi, jenë këto veprët e juaja që ja u kam ruajtër juve.
e do t'jo ballafaqej një dit me to, kush gjanë mirë dhe të falenderën Zotin. Ama kush të gjanë të kundërtën në veprat e të këqia, mës të akuzan asë kanë tjetër përveç vetës së tina. Nga se në qovë se kena bo mirë, është se Allahu Azza wa Jalla ka dhonë sukses me bo mirë, mirë po atë qovë se kena gabuar, kemi gabuar me vetë dëshirën tonë dhe me devimin tonë dhe mës të akuzujmë asë kënd tjetër përveç vetës tonë, mirë po për mës me orë këtë ditë, që të bolafaquhemi me gëtë që është në urujtë, pe veprave tona të kemë kujdes që ka po veprojmë që kur të bolafaquhem me vepë me Allahu Azza wa Jalla, të jemë pe atyre që pe gëzimit thojmë edhe që gjemë veprat mira në to, thojmë, ja, kjo është libri im, dhe ledzene se sa gjërat mira paskëm në të, e jo kurse se më kom pe atyre që të tërprohemi edhe thojmë, a mos të kësha marë heqë këtë libër, nga se realisht atë ditë kur dhe të balëfaqohem, do të në uthuat, merë librin tëndë, vë kefa bilejke, vë kefa bi alejke hasiba, edhe të mjaftan vetëm librit me ditë se për ku e ke bo venin dhe si logari dhe nëse jotja dhe më thonë se me po që ke bo në vepët dhe më thonë në librin tëndë. E për përfundaj këtë komentim të ajetit kuranor me dy realitete po tri, e aje e para është se qofë se Allahu Azza wa Jall është i plot fuqishëm me kriju njeriu prej dheut në etapat që i cega, e prej ti me kriju bashkëshortën e ti, e prej aty në dyve me qëfzim në tyre të shumohat njerëzimi, e që thash jemi afër 8 miliard njerëz, mos i llogarit vdekjet, ma në veç momentin thash jemi 8 miliard, asë sa ato ka me njerëz, sa vdekja, sa vrasja, e kështu më radhë, ai cili ka pas mundësi me i kriju e këto njerëz, këto krijesa, ai dhe është, dhe më thonë, i plëtë fëqishëm, dhe më thonë që nesër me i rinjall edhe thjesht të gjithë medal para Allahot Azze Vëgjel. Kjo është e para, edhe e dyta është që në qëpë se Allahu Azze Vëgjel është një, i cili në ka kriju edhe të neve, edhe të bardhve, edhe të zitë, edhe shqiptartë, edhe tjertë, edhe muslimantë, edhe tjertë. Realisht qofë se kemë Zotin e njëjtë, i cili gjithve në ka kriju dhe gjithve të në fornizojmë, atër pse të shkojmë të adhurojmë dikon tjetër përveç tina, mirë po duhet gjithë të bashkohemi edhe të besojmë vetëm një Zotë, i cili është kriju si gjithë gjëje, i cili në forzën gjithve në japë jetë në më shpirta, në bëndë dobi e në largën të keqen, pra e është Zoti i cili meriton të adhurohet. E lusim Allahun Azza wa Jall që të në bëmë për atyre që adim madhnin Allahut Azza wa Jall, jem falenderuës dhe i mirësive tina, e kurse si për buzë dhe mësmirnjës të begativet e tina, wa akhira davanin, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabijina Muhammed.